Merita Spahiu publikon pamjen nga frizirka, përfundon në këtë gjendje. Merita Spahiu është ndër këngëtarët më të dashura për publikun. Ajo është shumë e përfolur edhe për jetën e saj private, krahas muzikës. Me që është shumë aktive me postime në rrjetet sociale, ajo publikon detaje nga jeta e saj private. Merita ka publikuar fotografin nga saloni i ondulimit, ku duket bukur dhe me flok të rregulluara. Për lajmet më të reja nga vendi dhe bota, bëni subscribe kanalin tonë.